Thon familja është si ëngjëll me krah, Lum si kush në jetë që të dy i ka. Njëri krah është baba, edhe tjetri nëna. Njëri ngroh si dielli, tjetri ndrin si hëna. Nënë moje që shëron shpirt, shëron qatë, baba të ka më të shtrejti në bot. Zot mi ruaj dhe mi fal t'i kem pran, pa ta s'duroj dot. Nënë moje që shëron shpirt, shëron qatë, baba të ka më të shtrejti në bot. Zot mi ruaj dhe mi fal t'i kem pran, pa ta s'duroj dot. Sot mbush 55 vite dhe zemrat tona janë më plot se kurrë. Edhe pse disa prej nesh janë larg, sot jemi të gjithë pranë teje me shpirt, me mendime dhe me dashuri pafund. Mami, ti ke kaluar shumë. E dim sa beteja për shëndetin ke luftuar. Sa ditë të vështira ke mbajtur mbi shpinë pa u ankuar kurrë. Ti ke qenë gjithmonë e fortë për ne, edhe kur s'ke qenë mirë vetë. Dhe për këtë ne të admirojmë, të falenderojmë dhe të duam me gjithë shpirt. Ne, Elena, Ervisi, Ilari dhe Alda jemi rritur me dashurinë tënde, me zemrën tënde të butë dhe duart që na kanë mbrojtur në çdo hap. Sot duam të ta themi me zë të fortë, ti je bekimi ynë më i madh. Ti je arsyeja pse ne luftojmë, pse ecim para dhe pse jemi gjithmonë bashkë. Ti je shtëpia jonë, kudo që të jemi. Edhe pse jemi larg, mami, mos harro kurrë. Alda është aty afër teje dhe mban vendin tonë me gjithë dashurinë që kemi të tre për ty. Sot të urojmë jetë të gjatë, shëndet, forcë dhe qetësi. Mami, qofsh gjithmonë me buzëqeshjen tënde të bukur që na mbush shpirtin. Gëzuar 55 vjetorin, ne të duam më shumë se sa fjalët mund ta thonë dhe ne sot këtu na ka sjell Elena, Visi, Ilari dhe Alda. Familja mbi gjithçka. Nënë moje që shëron shpirt, shëron qatë, baba të ka më të shtrejti në bot. Zot mi ruaj dhe mi fal t'i kem pran, pa ta s'duroj dot. Nënë moje që shëron shpirt, shëron qatë, baba të ka më të shtrejti në bot. Zot mi ruaj dhe mi fal t'i kem pran, pa ta s'duroj dot.